Ashtu si që më herët ishte njoftuar dhe nga presidenca e Kosovës, kryetarja shtetit Vjosa Osmani do të qëndroj 2 ditë në Shqipëri për gjatë datave 4 dhe 5 shtator. Do të jetë pikërisht presidenti Republikës së Shqipërisë Bajram Bekaj, i cili do të presë me ftesën e tij homologë një vizitë shtetërore për gjatë këtyre 2 ditëve. Disa nga detajet e cilat janë njoftuar nga presidenca e Shqipërisë zbardhën agjentën e presidentes Osmani gjatë kësaj vizite, e cila zhvillohet në një moment rëndësishëm për dy shtetet tona, por edhe për të ardhmen e rajonit të Ballkanit Perëndimor. Me datën 4 shtator do të jetë ceremonia zyrtare mirëseardhjes në institucionin e presidentit të Republikës së Shqipërisë. E teksa më pas do të vijohet me takimin mes dy presidenteve dhe më pas takimin e zgjeruar mes delegacioneve. Ndërsa në intervalin kohor 11:40-12:05 minuta, të posë njëjtës datë do të mbahet edhe konferenca për shtypje dy presidenteve. Po ashtu mësohet se përgjatë qëndrimit në vendin ton, presidenti Vjosa Osmani ka parashikuar të takime të tjera të nivelit të lartë, por megjithatë emrat mbeten ende të panjohur deri në një moment të dytë. Ngritja e skemave të detyrueshme të sigurimi nga katastrofa mund të motivohet nga një mungesë një kulture masive të sigurimit vullnetar ose në raste të veçanta nga pamundësia për të siguruar një mbulim të plotë të rrezikeve me mekanizmat privat të sigurimit dhe risigurimit. Në rastin e Shqipërisë, sigurisë që shtysa kryesore për projektin e propozuar nga qeveria për sigurimin e detyrueshëm të banesave nga tërmetet, është mungesa e një kulture të zhvilluar të sigurimit. Sipas të dhënave nga autoriteti mbikëqyrës financiar, vitin e kaluar tregu i sigurimit të pronës nga katastrofat i shprehur sipas parimeve të shkruara bruto kishte vlerën 1.82 miliard lekëve ose afërsisht 16 milion eurove. E shprehur në primë sigurimi për frymë çdo shqiptar shpenzon mesatërisht më pak si 6 euro në vit për sigurimin e pronës nga katastrofa. Megjithëse primet e shkruara bruto shënuan një rritje me afërsisht 5% krahasuar me një vit më parë, pesha e tyre specifike poston një rënje të mtejshme në 9.5% të primeve të sigurimit të jojetës nga 9.8% që përbënte një vit më parë. Shifrat e sigurimit janë qartësisht shumë modeste dhe në pjesën më të madhe. Vlerësohet se ky sigurim është faktikisht i detyrueshëm, sepse kërkohet nga banka për pronat që lihen si kolateral për kredit bankare. Gazetari dhe publicisti Baton Haxhiu në një tekst autorial ka kritikuar skajshën presidentën e Kosovës Vjosa Osmani, pasi kjo e fundit ka qenë ashpër në përgjigjen që i ka kthyer presidentit francez Emmanuel Macron. Për punën e vizave duke thënë se nëse ndodh shtyrje liberalizimit, një gjë e tillë do të nuk kuptonte vdekjet e dialogut një herë për gjithmonë. Haxhiu thotë se një deklaratë e tillë e presidentes Osmani nuk është thjesht e pamatur, por është e tmerrshme që bëhet nga kryetaria e shtetit, pasi ajo përmban dhe tonë kërcënuese ndaj një superfuqie si Franca. Sipas Baton Haxhiut, Vjosa Osmani është sjellë si shërbetore Albin Kurtit që nga dita e pare mandatit të saj si presidente, dhe s'kan tërmarr asnjë hap të vetëm në dialog i cili po shkon keq më keq me Kurtin e krye. Në fund të këtij shkrimi, Baton Haxhiu thotë se Vjosa Osmani është një produkt një përdorimsh në politikën e Albin Kurtit dhe që pas përfundimit të këtij mandati, ai do të hidhet në koshin e turpit të historisë së Kosovës. Një deklaratë e presidentit të Francës Emmanuel Macron se mund të ketë një rishikim të politikës për vizat nëse Kosova dhe Serbia zveprojnë me përgjegjësi, kanë zgjitur dyshime se liberalizimi mund të mos bëhet realitet më 1 janar 2024. Lidhur me këtë, ka reaguar dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, duke thënë se qytetarët e Kosovës meritojnë liberalizimin e vizave pas një zvarrje të gjatë. Ajo bashkë me një grup eurodeputetësh ka thënë se dëshirojnë ta bëjnë të qartë se lëvizja e lirë pa viza nuk është dhe nuk duhet të lidhet me dialogun me Serbinë. BE-ja duhet ta mbajë premtimin e saj për të lejuar qytetarët e Kosovës të udhëtojnë të lirë nga 1 janari 2024, ka shkruar Kramon. Po ashtu edhe eurodeputeti austriak Lukas Mandl është shprehur se do të ishte gabim historik shtyrja e liberalizimit të vizave për Kosovën. Zëri Amerikës i ka kushtuar një artikull qasjes së ndryshuar perëndimore në raport me Serbinë në dritën e kërkesës së afro 56 parlamentarëve amerikano-evropian për ndryshim të qasjes ndaj Beogradit. Përkatësisht në proporcionalitetin e veçantë në dritën e ngjarjeve në Kosovë, ku kërkohet mos ndëshkueshmëria e Prishtinës për shtrirjen e saj legjitime të sundimit të ligjit. Për Richard Kramer, bashkëpunëtor në Institutin e Kërkimeve të Politikës së Jashtme të SHBA-s, mbulimi që media botërore i bëri letrës mbështetëse ndaj Kosovës nuk është befasi. Kjo shfaqje modeste e pakënaqësisë me Beogradin tregojnë se disa lider perëndimor janë të ngopur me shakat manipuluese të presidentit serb Aleksandar Vučić. Ndërkohë Boda Weber, analist politik në Berlin, thotë se nuk duket gjikundi ndonjë dëshmi që perëndimi po ndërron kurs ndaj Serbisë ose presidentit të saj. Zëri i Amerikës citon edhe intervistën e fundit të ambasadorit amerikan në Beograd Christopher Hill, i cili deklaroi: "Ne peshojmë interesin tonë në politikën strategjike dhe vazhdojmë me të me idenë se kjo gjë është gjëja e dur për të bërë." Joanna Damel, eksperti gjermane për Ballkanin, vuri në duge raportet e publikuara bazuar në një dokument të zbuluar të inteligjencës amerikane se Serbia ka pranuar në heshtje të sigurojë armë Ukrainës për mbrojtjen e saj kundër pushtimit rus.
Perëndimi është përkulur mbrapsht në përpjekje për të joshur Beogradin me tufën e karotave transatlantike, ndërsa shikon nga ana statusin e përfaqësuesit të Serbisë përballë agjendës ballkanike të Kremlinit, tha Richard Kramer. Në lidhje me çështjen e normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën, Joanna Damel është më se skeptike përkatësisht me marrëveshjen e panënshkruar të orit. Analisti mentor Nazarko tha se ngjarjet në veri të Kosovës shkaktuan probleme në marrëdhëniet e Prishtinës me Bashkimin Evropian dhe se përgjegjësinë për këtë klim të irrituar e kanë liderët e Kosovës. Ai tha se kërcënimi për zhvillimin e liberalizimit të vizave i lëshuar nga presidenti francez Emmanuel Macron është një sinjal shumë i qartë se sa i dëshiron Kosova këtë liberalizim, por sipas tij problemi është përparimi i afatshkurtrit i marrëdhënieve të Kosovës me BE-n. Shihet se ardhmja nuk është aq e lumtur sa tha Kurti, sepse kërcënimi Macron në forumin e ambasadorëve francez ishte kërcënimi i parë publik i një niveli kaq të lartë dhe shumë i qartë. Çështja e sjelljes në veri përcaktoi shpërsinë e marrëdhënieve me BE-n, sanksionet dhe si rrjedhoi kërcënimin e pozullimit të liberalizimit të vizave. I gjithë problemi është sjellja e autoriteteve të Kosovës në veri, ka theksuar Nazarko. Deklarata presidentes Vjosa Osmani se dialogu me Beogradin do të ishte i vdekur nëse vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën do të blokohej, pasi presidenti francez Emmanuel Macron e la të kuptohet si mundësi. Analistë ndryshëm e konsiderojnë si rezultati frustrimit të shkaktuar me vonesa fatgjate të këtij privilegji për mbajtjet e pasaportave të vizës së Kosovës, por nuk e përshtojnë mundësinë që liderët politik e shqiptarë në Prishtinë të normarin lëvizje radikale. Sipas tyre reagimi Osmanit më shumë ishte emocional se sa real, kurse deklarata Macron mund të shihet dyfish, si një mesazh për autoritetet në Beograd dhe Prishtinë se duhet të përmbushin detyrimet e tyre, por edhe një mesazh për publikun venda se Franca ende mbetet e vendosur në qëndrimet dhe kushtet e saj në lidhje me politikat e migracionit dhe zgjerimit. Analisti Alen Meta tha se pezullimi apo vonesa procesit të liberalizimit të vizave mund të shkaktojë probleme të mëdha, arsa liderët aktual të Kosovës mund të ndërmarrin hapat e pezullimit të dialogut, dhe shtoi se e gjithë Evropa, jo vetëm Macron, nuk duan një tjetër konflikt në kontinentin evropian, prandaj presin që vazhdimi i dialogut të jetë alternativa e vetme. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se arrestimet e serbëve në Kosovë do të vazhdojnë, sepse si shta ai, synimi Albin Kurtit është arrestoj të gjithë ata që janë në gjendje të mbrojnë veriun. Qëllimi Kurtit është arrestoj të gjithë ata që janë fizikisht dhe intelektualisht të aftë për të mbrojtur veriun nga dëbimi i njerëzve apo nga pushtimi asaj pjese të Kosovës, deklaroi presidenti serb sipas të cilit Serbia po përballet me një periudhë të vështirë. Sigurisht që na pret një periudhë e vështirë, por gjithsesi Albin Kurti nuk do ta ketë të lehtë siç e ka imagjinuar, u shpreh Vučić. Për kujtes, pjestarët e policisë Kosovës dje kanë ndaluar në pikën e kontrollit në urën e Bistricës Aleksandar Alagagin, sportistin i cili që nga arestimi Milun Milonkevicit drejton klubin e kickboxit në Mitrovicën e Veriut. Ai u dërgua për të marrë në pyetje dhe më pas u lirua. Teksa prej disa muajsh, Serbia është në një ofensiv diplomatike për të përmirësuar marrëdhëniet me SBA-n, diplomacia e Kosovës i është dorëzuar gjumit dhe pasojave të krisjes së marrëdhënieve me Washingtonin dhe perëndimin në përgjithësi. Përfaqësuesit më të lartë të Prishtinës zyrtare, si dhe njerëzit e detashmentit të diplomatëve të ministres Donika Gërvalla, zvariten me hapin e kërmillit dhe nuk kanë patur ndonjë vizitë të rëndësishme jashtë vendit për muaj të tërë. Teksa dhe pjesëmarrja e Kosovës në arenën ndërkombëtare ka qenë e kufizuar në seminare shumë palëshe dhe samite. Analisti Visari Meri ka vlerësuar se Serbia po e shfrytëzon mungesën e Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe se diplomacia e Kosovës ka dështuar. I të njëjtit mendim është edhe ish zëvendës ministri i jashtëm Petrit Selimi, i cili ka shkruar në rrjetin social X se përfaqësuesit e institucioneve të Prishtinës janë të izoluar. Nga ana tjetër, ish krye negociatorja e Kosovës për dialogun me Serbinë, Edita Tahiri, ka vlerësuar se ndëshkimi amerikan po i kushton shumë Kosovës në fushën e politikës së jashtme. Rënje e shëmtuar i diplomacisë së Kosovës, ka shkruar Tahiri në rrjetet sociale. Ministri punëve të jashtme i Serbisë, Ivica Dačić, duke komentuar deklaratën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti se marrëveshja e Brukselit nuk vlen për të, tha se Kurti nuk mund të bëjë deklarata të tilla pa u ndëshkuar nga askush dhe shtoi se bisedimet janë zhvilluar në vitin 2012 në bazë të neutralitetit të statusit dhe se tani po mundohen ta detyrojnë Serbinë ta njohë pavarësinë e Kosovës përmes metodave të ndryshme indirekte.
Për ne kjo është e papranueshme. Ne nuk mund të ecim përpara nëse nuk zbatohet ajo që është nënshkruar. Ku është përgjegjësia e BE-s dhe ku është Catherine Ashton? Ku do të jetë Schulz dhe Macron pas 5 vitesh? Këto janë gjëra shumë serioze se deklaratat ditore politike. Ata kërcënojnë se do të dërgojnë ushtri në veri dhe përsëri askush nuk bën asgjë. Flamujt e Shqipërisë Madhe valvitën në Tetov dhe përsëri askush nuk bën asgjë, theksoi Ivica Dačić. Duke ju referuar antarësimit të mundshëm të Serbisë në BE, ministri jashtëm serb u shpreh se nuk ka dyshim që Serbia dëshiron të bëhet antare e Unionit Evropian, por sipas tij në BE ka shumë çështje që nuk ecin. Nuk ka dilema për të hyrë në BE, por nuk është shkruar askund që Serbia e ka kusht ta njohë pavarësinë e Kosovës, deklaroi Ivica Dačić. Drejtori i Forumit për Marrëdhëniet Etnike në Serbi, Dusha Njanjić, ka thënë se presidenti Aleksandar Vučić nuk ka një politikë strategjike ndaj Kosovës dhe se synimet i tij të vetmi janë blerja e kohës dhe rrugëtia e ndikimit të listës serbe. Ai ka theksuar për agjencinë Beta se në takimin e Vučić me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, takimi planifikuar për 14 shtator në Bruksel, nuk do të arrihet asnjë marrëveshje konkrete, si Vučić dhe Kurti po blejnë kohë. Të gjithë insistojnë në deskalimin e theb gjithçka zbret në dy pyetje, kur do të mbahen zgjedhjet lokale dhe kur do të tërhiqet policia e Kosovës nga veriu. Edhe Kurti edhe Vučić janë larg zgjidhjes së këtyre dy problemeve thelbësore, vlersoi Janjić, duke shtuar se kriza e sigurisë shtypi zgjidhjet politike. Dhe kjo e bën grupin e Quintit dhe të gjithë komunitetin ndërkombëtar nervoz. Deri më tani nuk ka pasur asnjë propozim nga Beogradi se kur dhe në çfarë kushtesh do të kthehen serbët në institucionet e Kosovës. Vučić dhe Kurti po luajnë në prag të rreziqeve të sigurisë, deklaroi Janjić. Drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, ka deklaruar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk dëshiron paqe dhe deeskalim, por po ua vështirëson situatën serbe në Kosovë për t'i provokuar ata që të shkaktojnë një krizë të re, dhe në këtë mënyrë ai të shmang zbatimin e detyrimeve të marra. Duke komentuar deklaratën e ministrit të ri të mbrojtjes së Kosovës, i cili tha se është vetëm çështje kohe kur policia të shkojë në veri dhe se realiteti i ri politik do ta bëjë të mundur, Petković tha se policia e Kosovës është vazhdimsi e UÇK-s. Se qëllimi i vërtet i saj dhe i ushtrisë është dëbimi popullit serb dhe keqtrajtimi tyre siç bën gjatë konfliktit. Ai theksoi se është perëndimi që e lë Kurtin të bëjë çdo doj dhe se kryeministri i Kosovës është fëmia përbindësh i tyre. Rusia është e pamposhtur, siç ishte gjatë luftës së dytë botërore, tha presidenti Vladimir Putin të premte në një takim me adoleshentët që shënoi dhe nisjen e vitit të ri shkollor. E kam kuptuar pse e fituam luftën e madhe patriotike. Është e pamundur të mposhtet një popull me një forcë të tillë mendore. Ne ishim absolutisht të pathyeshëm dhe sot jemi të njëjtë, u tha i nxënësve në një fjalim. Putin foli edhe për letrat që baba i tij, i cili luftonte në front, shkëmbente me gjyshin e presidentit rus. Presidenti rus tha se ishte impresionuar nga vendosmëria e gjyshit të tij, i cili sapo humbi gruan e vrarë gjatë luftës, auzoi djalin e tij. Mundeni këtë bastard. Dhe sot familje si këto përbëjnë shumicën ndërmuese të popullsisë ta presidenti rus. Presidenti rus gjithashtu u shpreh paralel midis luftës kundër Gjermanisë naziste dhe pushtimit të Ukrainës. Takimi i tij me nxënësit u zhvillua me rastin e fillimit të vitit të ri shkollor dhe fillimit të bisedave të rëndësishme. Kushteve të edukimit patriotik që u futën në programin shkollor më njëherë pas fillimit të pushtimit të Ukrainës. Rusia po e parashet pushtimin e saj ndaj fshinjit të saj si një betejë ekzistenciale, duke akuzuar Ukrainën se është në duart e neonazistëve antirus, në shërbim të një perëndimi të prirur për të shkatërruar Rusinë.